si një vulkan mund të shkaktoj kaos në botë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Vetëm pak kilometra e gjatë, por kur një fatkeqësi natyrore godet mbushticën malatësa në Malajzi, pasojat janë globale. Çdo vit, rreth 90,000 anije kalojnë në përkorsin e ngushtë detare të ngushticës së malatësas, e cila lidh oqeanin indian me paqësorin. Ngarkesa e tyre me drithëra, naft apo çdo mall tjetër përbën rreth 40 të tregtis në botë. Mbi këto anije ndodhet një nga rrugët ajrore më të ngarkuara, ndërsa përgjatë shtratit të detit, shtrihet një grup I dendur kabllosh interneti. Së bashku, këta faktorë e bëjnë ngushticën e malatësas një nga arteriet më vitale të ekonomisë globale. Mirë po, së fundmi, studiuesit po paralajmërojnë se është vetëm çështje kohe përpara se një fatkeqësi natyrore, tërmet ose vulkan, të godas rajonin. Kur kjo të ndodhë, duhet të përgatitemi për pasoja globale. Shpërthimi fundit I një vulkani në këtë zonë ishte ai I Marapit në vitin 2010. Periudha e kthimit të tij mendohet të jetë pas 750 vjetësh. Megjithatë, sipas ekspertëve, çdo gjë duhet të jetë në kontroll, pasi kur një vulkan aktivizohet mund të mos përcaktohet kur sakt se kur do të ndalë. Nisur nga kjo ngjarje, në vitin 2018, studiuesit në Universitetin e Cambridge-it parashikuan disa skenar të mundshëm. Një shpërthim, sipas tyre, mund të prodhojë rehiri dhe copëza të imta shkëmbi të shpërndara në ajër që përhapen në përngushticën e malatësas drejt Singaporit dhe Malajzisë. Kjo do të kishte dëme zinxhir, duke nisur nga ndryshimi I temperaturave, bllokimi I fluturimeve dhe lundrimeve. Anijet do të merrnin një rrugë tjetër, por ky ndryshim do të kishte një efekt të drejtpërdrejtë në tregtinë globale. Shpërthimet e mëdha gjithmonë shoqërohen më pas nga lëkundje të forta tërmeti, që përveç dëmeve në ndërtesa dhe infrastruktur, godet edhe linjën kabllore të internetit. Një tërmet që lëkundi Tajvanin në vitin 2006, dëmtoi një kabllo të vetme që lidh Hong Kongun me pjesën tjetër të botës. U deshën 45 ditë për të riparuar kabllot e tjera dhe bota të lidhej sërish me Hong Kongun. Megjithatë, mendohet se një ditë do të jetë e mundur të shmangen shpërthimet e vulkaneve duke manipuluar magmën poshtë tyre, por fatkeqësisht jemi ende shumë vite larg nga një mundësi e tillë. Tani për tani, të paktën, ekspertët po përpiqen të punojnë me një teknologji e cila mund të njoftojë përpara për një shpërthim të mundshëm.